duke marrë një gjithë shumë interesante nga tenderat e rinj që krimi po bën, do me dhëmë, po gjenden personat të rinj që do kandidojen si të pastor, në fakt nuk janë të pastor. Së ma përdu dhe emision nga e pare, që është tenderat e rinj? Së ta filova unë, ta filoj. Po si s'ma afat që fillim të emision nga tenderat e rinj? Po këto e di dhe, e dhësh... S'na pyrët e zhvej. Po se dim në këto. E di dhe Bufi. E di dhe Bufi, po se dhja. Unë Shqiponja, ha. Bufi nuk është kafshe keqe, është kafshe bukur. Jo me o shpendje me kumbuse, po nuk shef ditën, shef edhe mnatë. Po, po shef atë që shofim ne. Po, po jo. Tani, Bufi, Bufi, që nga trove me Bufi, tani... Bufi është zëvendësministri Franqë. Jo, e se ka Bufi. Êshtë vendri i Bufit, pra. Nuk e dikut është, po Bufi është kafshe Athinas. Tende aterit të kriminalitet. Êshtë kafshe personifikon mënqurim, po që ta thëngë të. Do të këtoni hapse tjede e një të në kohë. Êshtë interesanta e që tha Basiri. Sepse faktikisht ligji dekriminalizimit bëri një pastrim minimal të parlamentit, minimal, dhe e ricikloj krimin në një form tjetër. Tani, Partia Demokratike doj që të bëje dhe një goditje tjetër në këtë pikë pamje, që nuk është ide keqe, po pak e paralizushme në realitetin tonë. Unë gjykoj që ka një monopolizim total të çdo gjëje, do me thënë, po shkojë drejt asaj që totum, pra të gjitha gjërat, edhe krimi vetë, ka filluar ta bezdisi ramën, pra ka filluar ta shqetsoj, sepse do që të imponoj kandidatura, po reformohet edhe krimi. Do të imponoj, do me thënë, nuk po e lëre atë, ndërkohë që të gjitha këto, të gjitha lekët e tenderave, të gjithë parate, s'ka pse a i ti ndaj me të tjerët, kur imban vetë. Pra ka një, si tu ashtë ka një kulmim, po kulmon, dhe unë në këtë pikë pamje... Dhe ku do shkoj këtë kulmim? Kulmimi do shkoj dhe... Dhe të base politiko, para politike... Unë po them që do këtë, nga 21 banda, qeverisja thot kam goditur 9, pra 9 thonë që kemi goditur, nduke si shifre madhe, po nejse... Unë gjykoj që krimi do goditet, sepse ka shumë presion ndërkomtar, besoj të kjo, ka shumë presion ndërkomtar, ka dhe interes vetë që t'jeshi qafet gjithë njerëzit të tjerë dhe mbaj pushtetin vetë. Ke krimi, ke financimi i zjedhjeve. Ka person, do me thonë, ky e po e zvëndëson krimin me persona caktuar. Pra ti ke pushtetin një zonë. Dhe një qofë se ti, shkoj që ndonë, ky ka caktuar më këmësa në zonat e ti. Ka caktuar më këmësa. Shko që ka bërë dhe tani, kë ka bashkëpunuar me ata që kanë qënë? Kush ka bërë? Rama ka bashkëpunuar me ata që kanë qënë. Tani ata që kanë qënë, do bënë mace, do ikë zëjnë me qënë. Do ikë. Nuk ke përërje të financimit të zgjedeve nga grupe kriminale. Asi nuk beson për një rindje, bërënda rindje. Ekonomia do monopolizohet, media do monopolizohet, shoqëri, gjdo gjë.